Mesazhi im është një përshëndetje të përzemërt. Së pari për ata që votojnë për herë të parë në jetën e tyre, është dita e dhëndrimit tyre politik. Së dyti për gjithë qytetarë shqiptarë, së treti një thirrje për një pjesëmarrje sa më të madhe në këtë zgjedhje, sepse për fat të keq janë zgjedhjet e para të cilat zhvillohen në shenjë mafjes dhe të krimit nga ana e mazhorancës. Element të tillë ka patur, nuk mohohet, por jo me vetdije të plot të faktuar siç ka ndodhur kësaj here. Kësaj here ndodhi ajo që ishte e paimagjinueshme, transparencës absolute ndërkombëtare të miqve dhe partnerëve tan, ju kundërvu në mënyrë të pabesueshme, të papërgjegjshme, ju kundërvu krimi qeveritar dhe bëri që ajo të ngavnjej. Ndaj dhe është e trishtueshme, shumë. Zgjedhjet këtë radhë ndjehen të plagosura.